Shqipëria ndodhet sot sërish për para një tragedie të rejtë izolimi të shkaktuar nga Edi Rama dhe Rilindja ti. Edi Rama dhe Rilindja e ka nërën popullin shqiptar për palë dy skenarve. Plaçkiti ekonomike mirën anë dhe izolim ndërkomtar nga nga tjetër, të dyja bashkë si komponente një projekti të math të zi për shpërbërën komtarët vëndit, shpopullimin e Shqipërisë nga shqiptarët dhe shkatrimin e identitetit komtar me qëllimin e vetëm shtënërimin e një Shqipërie pa shqiptarë. Pra të një Shqipërie pa shqiptarë. Ky është projekti që ka Edi Rama në kokë, oligarkia e ti dhe gjithë klanët e erta që e rrethojnë. Integrimi Europian është sigurisht momenti kyç, është zgjidhja, është dalje nga izolimi, hapje një horizonti të ri për Shqipërinë, qoftë pikpamje ekonomike, politike, shoqërore, dhe sigurisht krijimi i një mundësie të fortë monitorimi ndërkombëtar, e cila hedh dritë mbi errësinë që ka krijuar Edi Rama dhe tit. Ky moment duhet marrë në konsiderat me shumë seriozitet, me shumë preokupacion, i cili meriton çdo sakrificë, pasi mos marrja një vendimi pozitiv për hapjen e negociatave, do të ishte një lajm shumë i keq, një lajm shumë negativ, do të thoshte humbja e një shansi të madh në momentin më të vështirë dhe pamundësia e rikapjes sërish të trenit e Europës nga shqiptarët.